Po ka. Ndërkohë, më jep edhe një koment, do shkoj në burgun e Fierit apo, është caktuar. Po, në fakt do të jetë në burgun e Fierit, më lejoni ndoshta mund të afrohemi. Po, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, po. Edhe më nga afër. Megjithatë, për pritet të shihet nëse do të qëndroj zoti Saljani do të zbres në rrugë apo deri në afërsitë vendit, pra ku sigurisht është drejtoria vendore e policisë të Tiranës. Ky është momenti ku sapo ka dal pra nga sapo ka dal nga makina, sigurisht ka një numër të konsiderueshëm, ka një sakrifica ora dora pa diskutim që ora dora me çet hava ja se ju ndihmojon as si sakrificë nuk shkon dëm pa diskutim që në përballje me regjimin gjithë secili merkos sot e veta. Unë e di që shumë prej miqve që janë mbledhur këtu në mënyrë rastësore apo shumë qytetarë dhe demokratë kanë vuajtur represionin e qeverisë, e vuajnë në mënyrë të përditshme goditjen që i bën nëpërmjet